Raporti i pagave për të gjithë shërbëtorët e shtetit nga Presidenti i Republikës, Kreu i Kuvendit, Kryeministri, gjyqtarët dhe prokurorët e deri tek nëmpunësit kanë nevojë të rishikohet. Kërkesa u artikulua nga Ligjvendësi Socialist Bashkim Fino në mbledhjen e Komisionit të Ligjeve, kur u shqyrtua projekt buxheti për vitin e ardhshëm. Fino kërkoi që në mesin e vitit të ardhshëm të ketë një pasqyrë të qartë e të detajuar mbi rishikimin e pagave. Ne nuk mund të lejojmë që një gjyqtar i thjeshtë në veri, në jug apo në mes Tiranës të marrë dy herë më shumë nga presidenti i Republikës, kushdo qoftë president. Dy herë më shumë nga kryeministri i Madhit. Dy herë më shumë pak nga kryetari i Kuvendit. Pa leu nga deputetët. Nuk po e llogaris të se do kem konflikt interesi për plasë vetë. Si dhe ministra argumentoi që brenda 6 muajve nga hyrja në fuqi e këtij ligji të paraqisë propozim për vendosjen e një hierarkie të pagave. E për ta bërë më të qartë disbalancën e pagave, ku gjyqtarët përfitojnë më shumë edhe se vetë presidenti i Republikës, Fino foli për ceremonialin shtetëror. Nëse rreshtimi do të bëhej sipas pagave, drejtuesit e shtetit nuk do të vendoseshin në rreshtat e para. Duhet të ndryshoj protokollin. Si duhet ndryshoj protokollin? Ta them unë si dëshon. I pari duhet kryetari i gjykatës lart në rreshtë. I dy duhet gjyqtari i gjykatës sa lart. I tre duhet kryetari i gjykatës sa për Tiranë. I apelit administrativ, gjithmonë në formë të pagave. Dhe deri te gjyqtari. Do jetë ca shkallëposh, pastaj do vi presidenti, kryetari i Kuvendit, Kryeministri, ministrat dhe pasat e në fund. Bashkim Fino premtoi se hierarkinë aktuale të pagave do të qartësonte në seancën plenare, ku tha se do dëgjohen surpriza.